Up, mashallah. Që kjo e jemja që të dyja s'janë. Këtu dikush pa pika dohonin. Na gruaja më do të me qyrë veç punë tona. Se këtu qas flasin. E pe qatë grua që ato jem të thirë, e pe kon. Jo, çfarë gruje veçohet që u kus kanë që po, s'më intereson. Po. Që që dhe vësë në benë ta, sa ju ko hez dhe me dalë. Po keshte të gratë e Besimoviqe me vetë për Valbonën, pas të se këshin po kurkun. Po ku kanë me pa këtu, as nuk e njohin Valbonën bile. Edhe ku, o zot bre, huro bënëm, për neve as kryshia s'na dojnë. Qu se më ka marrë dikush Valbonën. Qu? Kush ta ka marrë Valbonën, që e të thonë? O, dola boshe, këqyra ka mas. Ajo nuk del pa më kallzue. Një vaki ka bo asojna. Ju një me një shkia, ku e ki shpintin, cilën katën, ku rëni ju shkijet? Qy isha mos Ali? Valbona nuk ka shpi dikush e ka marrë. Po hajde i doli me lypën krejt. Valbona! Valbona! Po qa po lyp bre? Po nuk është mikja. As pulsa është me lyp në tavolina karrika. O, qiko, unë nuk jam shkina, unë jam boshnjak, babën has shqiptar, nonën boshnjake. Qyre që adin ati? Qyra dhe unë po, ba dhe ho. A je gjallë be? Sa shere njeri ti. Qërën me të tash krejt, një ka një, as një mos e lëni. Më s'falë me të se bo të ke bo punën. E ke bo shkinën e ke bo. Astriti po thot e kam edhe një dhuratë fundit për juve. E di, ju kom bo me shkak, ju kom shkaktu po thot shumë probleme, amo për herë të fundit po thot du me ju befasu. Se une mo nuk jam këtu, po iku për gjithmonë. Çfarë befasie, më, qa na ka shkaktu dhimbje kë? Herë.